Përshëndetje të dashur televizionist, ju ha të televizionit shqiptar, ja ku takohemi sërish bashkë këtu në stacionin Roz me mua Krisën për të folur dhe për të komentuar më të reja të botës së showbizit shqiptar dhe ato të huaj. Çfarë po ndodh me personazhet tanë? Dhe pa humbur kohë, le të nisim menjëherë me lajmet e showbizit shqiptar. Le ta nisim me këngëtaren e njohur Eneda Tarifa, e cila për disa kohë tashmë është në një marrëdhënie me e-sportistin Gent Lasku. Mirpo së fundmi, Eneda në një djalë të saj ka ngritur dyshimet se mund të jetë në një pritje të ëmbël. Shka ka shbërë në fakt një fustan i ngushtë që kishte veshur në një nga koncertet e fundit, mirë po duket dhe pak barku i fryrë, pak barku i rumbullakosur dhe me njëherë në rrjet po përflitet se ajo mund të jetë një pritje të ëmbël. Nuk është çudi në fakt, ajo një marrëdhënie është tashmë një marrëdhënie goxha të lumtur duhet ta themi, e kemi parë tashmë që ajo mund del publikisht me partnerin e saj dhe nuk e ruajnë më atë marrëdhënien e tyre dhe nuk e mbajnë më të fshehtë, se më parë nuk është si ishin shumë le të themi të hapur dhe nuk preferonin të qëndronin larg vëmendjes, preferonin të mos shfaqeshin shumë në publik, por tashmë ndodhe kundërta dhe ata po e shijojnë marrëdhënien e tyre lirisht. Nuk e di Sara, mendon se mund të jetë një pritje të ëmbël? Sara shpreh që një të dy dhe janë shumë simpatik. Edhe unë i kam takuar personalisht dhe janë shumë të mirë. Eneda shpreh Sara duket më e dashuruar dhe më e lumtur se kur. Po, ka të bëjë shumë ku gjen partnerin perfekt, partnerin e jetës. Dhe duke që ata pa e shirën fakt marrëdhënien e tyre, po nuk mund të lëm pas edhe Gentin gjithashtu dhe i duket që ka rënë dashuri shumë e Nedën dhe dy duan jashtë masë. Kështu që nuk habitim edhe në qofë se në fakt këngëtarja mund të jetë një pritje të ëmbël, amba mbetet për tu konfirmuar nga vetë artistja në qofë se këto zëra janë të vërtet apo jo, se e kemi pak ne. Në showbizin shqiptar, kështu në portale, në rrjet, me njëherë aludojmë ku shikojmë një artiste të njohur, një personazh të njohur, që mund të jetë pak më e mbushur, ai fryrja barku, dhe me njëherë aludojmë për shtatzani, gjë që ndonjëherë dhe nuk rezulton e vërtet, por mbetet për t'u parë. Tashmë në fakt do të kalim te këngëtarja e njohur Ronela. Ronela e cila njihet për deklaratat e saj, është shumë e suksesshme në industrinë e muzikës, numëron hite, koncertet e panumërta, dashurohet dhe pëlqehet shumë nga publiku, ama ajo së fundmi duket se na paska thumbuar paksa VIP-at tan, artistët tan. Mante një deklaratë në Insta Story, duke qenë se tashmë kemi një periudhë, viti 2024 ka nisur tashmë, fillojnë projektet e reja për artistët, hitet e reja. Ronela është ndalur këtu dhe shprehur: "Aman, mos na shkatërroni karrierën me këto mega hitet që paralajmëroni, se do na prisni krahët si vjet. Punoni pa shumë llafe, sa atë hitin e vendosin vetëm njerëzit." Kjo ishte kunj hapur, një thumbim hapur, apo jo, Sara? Sara duhet flasi këtu. Po këtu do da mbrosh Ronelën pra. Omen, është kunj. Kunj është. Po për kë është? Po, Ronela është nga ato artiste që punon shumë për të realizuar një projekt muzikor. Duhet ta themi, duket sepse ajo kujdese në çdo detaj të saj, në çdo projekt që nxjerr. Po, dhe këto që nuk punojnë. Sara po më shpreh që kemi të shumë artistë që punojnë vetëm një herë ose shkojnë vetëm një herë në studio për të parë atë këngën dhe më një herë marrin telefonin direkt në rrjetet sociale, postojnë atë story në Instagram edhe thonë që po prisni një super hit. Pak po e sigurt, ha? Ronela me të vërtet ka hikte. Sarën, po themi se Sarën e kemi goxha të njohur dhe pse për momentin nuk shikohet dhe nuk dëgjohet, është një nga regjizoret më të mira që duhet kemi dhe është mike shumë me Ronelën, duhet ta themi këtë dhe Sara sa po më tha që na premton një super mega hit nga Ronela. Ronela do të cilë një super mega hit. Ronela gjithmonë i ka cilë hitet, aman, unë i kam shumë qef këngët e Ronelës, po më pëlqen që nuk ta përton as pak, është një nga artistet që shumë e drejt ta thot gjën troç dhe nuk mendohet dyherë, as nuk rezervohet kur shikon që bëhen pa drejtësira. Dhe të paktën, duhet ta themi, kemi plot artist që bëjnë hite, po janë hite po shumë komerciale, nërsa Ronela i ka më shumë, më të ndjera këngët dhe fjalët. Dhe guxon gjithashtu, po, ka guxuar gjithmonë, duhet ta themi, me stilin e saj ka guxuar për kaq shumë kohë që ka në industrinë e muzikës. Dhe tashmë do të kalojmë tek reperi i njohur Didi, tek showbizi huaj tashmë, i cili sërish duket se është akuzuar për abuzim seksual. Ama këto reperë të huaj kaq shumë akuzohen, kanë vënë që shumë akuzohen për
abuzime seksuale, për dhunë, ndaj tërmiturve, nuk e di pse, sa të vërteta janë. Kam përshtypje se deri diku i bëjnë edhe për t'i shkatruar pak reputacionin, janë të suksesshëm, për t'i marrë para, shumë e shumë gjëra, sepse çfarë re është që janë situata që kanë ndodhur shumë vite më parë dhe dalin tani në pa, dalin pa ditës si mund themi dhe tregojnë gjithë historinë, rrjedhën e ngjarjes si ka ndodhur, trauma që i ka lënë, dhe shumë e shumë gjëra të tjera. Mirë po, a i është akuzuar për ngacmim seksual nga një ish punonjës, i cili ka ngritur dhe pa di. Rodney Lil Rod Jones, 54 vjeç, i njohur si producent dhe videograf i reperit, prej vitesh u drejtua gjykatës në New York për të drejtuar akuzat mbi ngacmim seksual, drogim dhe kërcënim nga ana e didit. Pra le të themi që ky nuk është minoren, që ka regjizuar 54 vjeç. Dhe Jones po kërkon 30 milion dollar dëm shpërblim, një shumë as pak e vogël, Sara. Për këtë padi, kështu që ai me 30 për këto shuma bëhet e gjitha, po edhe këtë mendoj. Po, përveç se populli ka gjithmonë të drejtë dhe ligji nuk i fal, ndryshe në vende të tjera, dhe ata presin. I shfrytëzojnë normalisht, i shfrytëzojnë. Nuk po them që nuk ka edhe raste të vërteta, se e di që e bëjnë edhe për faktin se un jam i famshëm se do bëj çfarë them un. Dhe tashmë kur ato arrin një moshë të caktuar, të paktën viktimat, mund ta themi në thonjza, kur arrin një moshë të caktuar, të abuzuari dalin tashmë edhe kanë të drejtën e lirisë, e din që nuk do kërcënohen më me jetë, e di që do mbrohen nga ligji, nga shteti, dhe dalin dhe ngrejnë akuzat dhe padinë ndaj artistëve të njohur. Por e kam vënë që shumë do tek reperët. Pra namin më shumë përhapet tek reperët sesa nëpër këngëtar. Nuk e di pse ndodh kjo gjë, mbase ka të bëjë zhanri që ata kanë, nuk e di, mbase rep, kështu janë më të dhunë që zhanri i dhunës, tamam zhanri i dhunës, që nuk dihet asnjëherë se çfarë ndodh. Por do pritet edhe për një reagim të reperit, e sigurt që do e mohoj normalisht. Por ai e shprehu gjithashtu Jones se ka dhe video, në fakt ka dhe prova, të gjithmonë kanë prova, por kjo do shikohet, sepse shpeshherë ndodh në fakt që këto çështje gjyqësore të personazheve të njohur të artistëve në Hollywood bëhen publike, dalin deklarata, dalin dëshmitë, vendimet e gjykatave, kështu që do jemi në pritje për këto trejat e fundit. Dhe tashmë do kalojmë tek një tjetër çift shumë i pëlqyer, Ben Affleck dhe Jennifer Lopez, një çift i cili disa vite u bën, ja 3 vite po po shkojnë gati, u martuan, kurorëzuan dashurinë e tyre në martesë, një ndarje që patën para shumë viteve dhe ndarja e tyre erdhi për shkak të vëmendjes së madhe mediatike që ata patën, presionin, ishin të rinj edhe në karrierat e tyre, si Ben Affleck në aktrim dhe Jennifer Lopez gjithashtu në industrinë e muzikës, gjë që shkaktoi ndarjen, gjë cili vazhdoi jetën e tyre, martesat, fëmijët që ata kanë. Dhe erdhi dita që ata do riktheheshin sërish, dashuria e tyre mbi zotëroi, dhe janë të lumtur. Mirë po, duke qenë se prapa ta vazhdojnë her pas her, janë qëndër të vëmëndjes, aludohet se mund të kenë një kriz sërish, mund të ndahen, e shumë e shumë detajet të tjera. Ben Affleck ka të reguar së fundi se çfarë nuk pëlqen tek Jennifer Lopez, dhe diçka që ai nuk pëlqen është përdorimi i rrjeteve sociale, ose më saktë që Jennifer ta tregoj dhe më shumë marrëdhënien e saj në rrjetet sociale, pra të postoj foto, video, detaje nga jeta e saj, marrëdhënia e saj me Benin, jo për cilën aty nuk i pëlqen pasi fillimisht ky ka qenë shkaku ndarjes. Dhe duket se Benia ka pak si traumë, një gjë që shprehur dhe ai është që paparacët nuk i duron dot fare, e ka ankthi dhe panik kur ata janë gjatë kohës pas tyre dhe kjo gjë vjetër në fakt dhe tek reagimet e Ben Affleck që duket shumë i shqetësuar, sa që her pas here është ngatëruar se mos ai ka ndonjë problem me Jennifer, mos kanë qenë në një debat e sipër, por në fakt faji ishte paparacëve dhe e atyre që i shkojnë nga pas gjatë gjithë kohës për të parë diçka më shumë. Jo, e shikon, po jo që ja nuk është e vërtetë. Unë mendoj se ata tashmë kanë gjetur dhe gjuhën e përbashkët, kanë në kompromis, pasi edhe vetë Benin në fakt të shprehu që duke qenë se ne kemi disa gjëra të kundërta nga njëri tjetri, përpiqemi të gjejmë një rrugë të mesme. Dhe Jennifer gjithashtu është shprehur në fakt që e kupton Benin që nuk i pëlqen shumë përdorimi rrjeteve sociale. Në fakt edhe Ben Affleck nuk është shumë aktiv në Instagram. Po thuajse nuk e shikojmë fare, ndryshe nga Jennifer me projektet, me filma që ja publikon, ka lançuar së fundmi edhe një pije jo alkolike, këngët e shumë e shumë gjëra të tjera. Normalisht është shumë e suksesshme, shumë e famshme dhe e dim tashmë që rrjetet sociale sot janë bërë edhe një, le të themi, lloj pune më e lehtë që mund gjenerojë dhe para, ato dhe aty kanë shumë sukses me postimet dhe punën që ata bëjnë gjithashtu dhe si influencer, përveç se janë edhe artistë shumë të njohur dhe shumë të suksesshëm.
Duket se edhe për VIP-at është problem, janë problem të rrjetet sociale, se nuk do të vetëm në një marrëdhënie normale. Ja, por amata kanë gjetur gjuhën e përbashkët, se fundja duhet ta gjejmë edhe ne, por fundja duhet ta themi, me vërtetë mbase nuk i pëlqen Ben Affleck, po duhet ta di që edhe aty janë ca fitime, ca benefite të mira. Por Ben Affleck, po, i ka bërë të vetat ai. Tani do të kalim tek Zendaya, dhe këtu jemi fix tek momenti kur një personazh i njohur ka aq shumë influencë, që veshja që ajo vesh gjeneron para në rrjetet sociale. Në daljen e fundit të Zendajës, për premierën e filmit Dune, Part 2 në Londër, ajo kishte veshur një kostum robotik, mund t'a quajmë, të Mugler, e cila është krijuar në vitin, në fakt është krijuar shumë vite më parë, në vitin 1995, të markës Asokoe, dhe Zendaya riktheu sërish. Dhe ajo ka mbledhur një total prej 13.3 milion dollarësh me vlerën e ndikimit që e ka në media, dhe gjeneroi 152.000 dollarë. Shiko se çfarë influence kanë, dhe ajo bëri nami në fakt medaljen e saj me këtë veshje kaq wow. Edhe nuk ndodh pak herë në fakt që personazhet e njohur rikthejnë veshje të vjetra të stilistëve të mëdhenj të modës, si Versace dhe Mugleri gjithashtu. Dhe duhet godasësh. Dhe kjo ishte goditse. Në fakt Zendaya si shkojnë shumë. Këto veshje pak ekstra, të çuditshme dhe robotike sidomos, është nuk e di. Domethënë unë mund të kem një javë që vazhdoj të shikoj videot e saj që qarkulloi në rrjetja dhe modelja që ka veshur atëherë në 95-ën dhe Zendaya sot. Dhe duhet të themi, imagjino, kjo veshje nuk njihej, mund atëherë mund cilësoj deri diku, okay, mund këtë bër boomin për një periudhë të shkurtër kohore, mirë po jemi në 2024-ën dhe Zendaya riktheu sërish. Dhe janë goxha veshje të guximshme se të gjithë mund ta pranojnë. Dhe kanë vënë që metalizat thoja këtë vit është ka hyrë në mod. Duhet a din, rikthe ndonjëherë, rikthe. Është një ngjyrë që jo të gjithë e përdorin dhe është pak e guximshme. Jo të gjithë. Sara për që ka këpucët shumë, ja dhe këpucët ashtu i ka, një palë sandalet që të shkojnë me kostumin. Tashmë të kalim të krepiri një orë Calvin Harris, i cili duket se në tregu muzikorë ta kemi dhe 10 vitet e fundit dhe më pas a i do e që dorë. Calvin është prerur në fakt se kur të jetë mbi 50 vjeç nuk e shikon më vetën DJ, pasi të esh DJ, ka dhe një afat të caktuar kohore në moshë. Dhe në anën komerciale bëhet pak e dyshim. Më pas ai gjithashtu ka folur në fakt se si e planifikon të ardhmen e tij. Ta i e shprehur se mendoj më mirë do të jem në studio duke bërë melodi si producent fantazmë, i thonë za. Unë mendoj se këtu është pjesa më e madhe talentit tim, duke i bërë këngët të tingëllojnë mirë, kështu që unë do doja të bëj regjistrimet e njerëzve të tjerë që tingëllojnë mirë. Pra duket se Calvin nuk do bëj më koncerte, le të themi nëpër botë, por thjesht do punoj në studio, do krijoj melodi muzikore për artistë të ndryshëm, për këngët që ata mund të prodhojnë edhe kaq, nuk do ta shikoj më imazhin e tij, mund të themi. A mendon se të qenuri DJ ka një afat kohor, një moshë të caktuar, çuna? Mendoni? Një DJ 60 vjeç për shembull? Jo, thonë çunat. Po kemi David Guetta është një nga DJ-t më të mëdhenj dhe vazhdon akoma. Po shkon nga 70, tamam. Po pra, po nuk mendoj se ka problem. Unë mendoj se këta janë ata artistë që mbeten gjithmonë të rinj në shpirt. Sepse nuk plaken kurrë, sepse rriten edhe janë rritur dhe jetojnë gjatë kohës me muzikë, me melodi, krijojnë melodi, kështu që nuk mendoj se nuk e di varet, mbas edhe mund të ndjenë të konsumuar, mendoj se nuk janë më për të shfaqur në publik edhe se këta janë dhe artistë që e mbajnë shumë veten. David Guetta nuk e tregon fare. Nuk e përballon me jetën e natës, vështirë mendoj unë. Vështirë. Jo, se ka plot që e përballojnë, pak në stili jetesës që ata kanë, mendoj se. Por është kjo, nëse ata e ndjejnë veten shumë të konsumuar edhe nuk kanë më nerva dhe energji, po ndodhet edhe kjo, thjesht heqin dorë. Dhe Calvin Harris në fakt disa kohë nuk u shfaq më në projekte muzikore, nuk lançoi më projekte muzikore dhe mbaj mend që ka pas blerë një ferm diku larg dhe jetonte atje. Në ferm me lop, me dele. Tamam si një cowboy si vërtet. Pra duket që i pëlqen jetesa e thjesht, normale, larg zhurmave të New Yorkut, të qytetit.